bëra zemër duke e njohur formatin e programit, besoj që e ke pritur një video mesazh edhe nga unë. Ajo që dua të them pasi për fat mirë ne nuk jemi nga ta çifte që ja lëm rasteve për t'i shprehur dashurinë njëri tjetrit, është se je një vajzë rrallë, fatmirësisht kur 8 vite më parë të kam njohur, ke qenë një vajzë thjesht, e tillë vion të jesh, për posë kësaj ke marë për masat të tjera në familje dhe je bërë gjithnjë më e rëndësishme për shkak edhe të rolit tënd si nën për Nicole, por edhe si bashkëshorte në raport me mua. Dua të them që je pa diskutim busulla ime për mënyrën se si i bëj gjërat. Fatmirësisht kam pasur ty në krah dhe për gjithçka që ja ka ndalë në aspektin profesional të dedikohet ty, për shkak se ke qenë ti që ke mbuluar gjithë boshllikun tim në familje për shkak të kohës kufizuar që unë kam pasur, por nga ana tjetër të gjithë mungesat në familje sigurisht që do t'i kompensoj, dhe duke qenë se u bën pak kohë për shkak të disa rrethanave që nuk jemi në lëvizjet, premtoj që në fillim të 2023-shit do të fluturojmë drejt Parisit. E dëgjova mirë? E dëgjova mirë? Ishte vërtet, është dokumentuar. Është dy fish surprizë. Ç'ishte kjo? Unë sot dhe thosha të dua, more të dua, po pa e dëgjuar këtë të Parisit. Me këtë të dua akoma edhe më shumë. Ju sa e qoj zërin këtu. Bravo, bravo, super.